Si presidenti vetëm konsensual, Alfred Mojsiu në një intervistë për Ora News e shetë vështirë gjeti një gjuhë të përbashkët mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për të dakorsuar për emrin e ri të kreut të shtetit, i cili do të zëvendësoj Ilir Metën pas 24 korrikut. Konsensual, ajo është më mira. Por tani në këto kushte që është opozita jonë, nuk e di domethënë se sa mund të realizohet kjo kërkesë. Për të shmangur politizimin e institucionit të presidencës, si pas Alfred Mojsiut, zgjidhja nuk vjen nga partit politike, por nga populli. Ne nuk e kemi mirë në nërë si zgjidhë presidentin. Presidentin në zgjidhur direkt nga populli të këtëve. Kjo do të përmisoj shumëti figurën e presidentit, por në edhe kompetencët e presidentit. Edhe pse në të dy vjeçare tregohet i kujdesshëm të mos komentoj sjelljen e Ilir Metës si president, Mojsiu tregon se cilat janë kornizat e kreut të shtetit. Nuk merrem me vlerësimin e para ardhshme të mi, as pas ardhshme të mi. Presidenti i do të jetë si që kërkon nga Kushtetuta. Në ratë partë sigurohet që të do një palët dhe të punoj për unitetin e kombit. Deri me 24 maj, parlamenti do të duhet të zgjedhë presidentin e ri, por deri në këtë momente, konsensusi mes opozitës dhe opozitës duket i largët. Madje kryeministri Berisha ka akuzuar majorancën për blerje të deputetëve të opozitës, për të bërë 84 vota pa patur nevojë për tryeza mes partive politike.